Të ndërruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radiotelevizionin Publik të Kosovës. Para gjykimet ndaj shtetit të Kosovës janë arsyeja pse ishkërët e UÇK-s po mbahen në paraburgim në Hagë. Këtë e pohon avokati Destid Pallaska. Sipas tij, Thanci dhe të tjerët po mbahen në paraburgim me supozime. Ish prezidenti thotë që ka pasur nevojë edhe të heqë dorë nga disa drejta të veta kushtetuese, për shembull me sistemin e monitorimit në një farë mënyre, edhe vendi ku është propozuar lirimi i tij me kusht në Kosovë, domthon i ka përngjitur domthon më shumë në burgu për ka rrepësia mbi kshyrës, kështu se sa një arresti shtëpia konvencional, dhe normalisht për të realizuar me ky aranzhman i propozuar. Ish prezidenti thotë që është doshur që të heqë dorë nga disa drejta të veta kushtetuese, për shembull monitorimi i lëvizjeve të brenda jashtë e kështu me radhë, mirë, po as kjo nuk ka qenë mjaftueshëm dhe kjo në mënyrë indirekte ka vërtetuar që i gjithë diskutimi lidhur me kushtet është i kotë, është i pakuptim, sepse para gjykimit që ekzistojnë ndaj Kosovës si shtet, ndaj aftësive të institucioneve tona legjislatuese, domethënë janë arsyeja kryesore pse ata mbohen aty. Qeveria ka marrë vendim për ndalimin e prodhimit të kriptovalutave në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ministri i Ekonomisë Artane Rizvanolli ka bërë të ditur se vendimi bazohet në rekomandimet e Komitetit Teknik që u themelua për masat e emergjensës në furnizimin e energjisë. Institucionet e rendit do të ndalojnë prodhimin e aktivitetit në fjalë me mbështetje të gjitha institucioneve relevante, të cilat do të identifikojnë lokacionet e prodhimit të kriptovalutave. Këto obligime kanë për qëllim trajtimin e çfarë të mungesës të papritur ose afatgjatë të kapacitetit prodhues energjetik, kapacitetit të transmitimit apo të shpërndarjes së energjisë, në mënyrë që të tejkalojmë krizën e energjisë pa rënduar më tej qytetarët e Republikës së Kosovës, ka shkruar ministri Rizvanolli. Pas pushimeve për festat e fund vitit në Kosovë, tashmë bashkëqytetarët kanë filluar të kthehen në vendet e Evropës. Sigur se çdo herë, ata edhe këtë ditë po përballen me pyetje të gjata për dalë nga Kosova. Sot paraqitet situatë më e qetë se sa ajo e një natë më parë. Sipas Qendrës Kombëtare për Menaxhim Kufitar, 20 deri në 30 minuta janë pritje në pikën kufitare në Mërdar, ndërsa gjatësia e kolonave është 30 deri në 40 metra. Në pikat e tjera, kufitare, paraqitet situatë më e qetë dhe pa pritje të gjata. Gjatë ditës së djeshme, kolonat kanë qënë kilometrike. Pritje për të hyrë në Kosovë duhet dëshmia për të dyja dozat e vaksinës anti-Covid. Në të kundërtën, personat e pa vaksinuar nuk po lejohen që të hyrë në teritorin e Kosovës pas vendimit të qeverisë e Kosovës në fillim të muaj djetor të 2021-as. Qytetarët të cilët të deshën të hynë në Kosovë nga Shqipëria në përmjet pikës kufitare të Vermicës, por nuk ishin vaksinuar me dy doza, u kthyen prapa. Shumica për tyre ishin qytetarë të Shqipërisë që ishin nisur drejt vendeve turistike në Kosovë, në Brezovicë, Bogë e Brod. Si në çdo pikë tjetër kufitare të Kosovës edhe në atë të Vermicës, ka filluar zbatimi masave të reja të vendosura nga qeveria e Kosovës. Në këtë pikë kufitare nuk u lejua asnjë qytetar të futet në territorin kosovar pa certifikatën me dozat të plota të vaksinës anti-Covid. Nga e hëna, për policinë kufitare nuk vlen asnjë dokument tjetër apo test PCR përveç dëshmisë së vaksinimit. Qytetarët nga Shqipëria që donin të hynin në Kosovë dhe nuk e posedonin një dokument të tillë, pavarësisht se kishin marrë një rëndoz vaksine dhe testet PCR u kthyen mbrapsht. Kam mirë se mirë, ne. Thas lejohet ta para datës 13 së më kalën. Kur të mash para marë vaksinën e dytë, së më me 13 e kam me marë. Thas test, ta bëni test e së më kam haltu me kalu. Thas ka as test, as pranohet test. Dhe sigur me e pas testi nuk lejen me një vaksinë e një test. Duhet vetëm dy vaksina. Jo, ne vetëm një në kemi pa, të pare. Disa nga udhëtarët këtë vendim të qeverisë Kosovës e kanë kuptuar për mes medjave të informimit dhe nuk patën problem për të futur në Kosovë. Po, unë e kam bërë në fakt, po kjo nuk duhet jetë detyrim, a i që do të bëj, do të bëj. Mendimi im, e kam dhe këtu, me dy doza e kam. Po, që shkanë regu. Edhe është shumë mirë që e kam bërë këta, se... Si s'kun për është? Po, të gjitha jemi të përmum nga mediat, dhe i kemi me vaksina me qdo gjonë që kërkohet të në dogonën e marimit. Po, jemi djeni dhe kemi.
Në këtë pikë kufitare me Shqipërinë, ka ditë që janë vendosur ekipet mobile të vaksinimit dhe mundësi për të vaksinuar kanë të gjithë shtetasit e Kosovës, rezident dhe jo rezident, që e shfrytëzojnë këtë pikë kalimit kufirit. Ndryshe, në ditët e pushimit të janarit, shumë vizitor nga Shqipëria dëshirojnë për të ardhur në Kosovë, për shkak të vendeve turistike me borë si Prevalla, Boga dhe Brodi. Dhuna në familje vazhdojnë të mbetet një fenomen shqetësues në vendin tonë. Të dhënat e policisë e Kosovës që i përkasin periudës janar dhe nëntor të viti 2021, plasin për një rritje me 13.1% të rastëve të dhunës në familje krahasuar me të njëjtën periudhë të viti 2020. Në shumicën e rastëve, viktimat të dhunës janë gra. Periudha janar nëntor 2021, ka shënuar rritje në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit 2020. Deri me tani në policitë Kosovës janë raportuar 2198 raste, e që krahasu me periudhën e njëjtë të vitit 2020, ku kanë qenë 1910 raste, kemi rritje për 288 raste, apo shprejë në përqindje 13.10%. Nga dhunën familje për fatkeq jenë të prekur, po thuja se të gjithë antarët e familjes, mirë po viktima me numër më të madhë janë gjinia femërore, kështu që në periudhën janar nëntor 2021 deri me tani, praj nga gjithse 2198 rastet sa i thash ma heret, prej tyne kanë qenë 2220 viktima, ku 1724 janë femërën, ndërsa 498 janë marqi. Pra dikon rrëth 78% janë viktima femërët. Kryeshefi ekzekutiv në Inspektoratin Policor të Kosovës Kushtrim Hoda e thotë se ky institucion trajton të gjitha veprat që mund të kryej një qytetar apo pjesëtar i policisë, duke shtuar se shkeljet të më së shumti lidhen me përdorimin e forcës dhe keqtrajtimin. Ai tha se ka nevojë për disiplinim me trajnime shtesë për policët që kanë kontakt të vazhdueshëm me qytetarë. Megjithatë, ai shtoi se Kosova e ka policinë ndër më të mirë në rajon, por edhe ka problematika zyrtare që inkriminohen apo bien ndesh me ligjin. Ne kemi trajtuar pothuajse të gjitha veprat penale që mund t'i kryejë një qytetar, mund ndodhet që të kryejnë edhe nga pjesëtarë apo punonjës policisë, po veprat penale që pak ka shumë ose shkelet që janë ma tipike policore, janë ato që lidhen me përdorimin e forcës, apo me kesh trajtimin, me tekalimin e forcës gjatë arrestimeve, këto janë disa shkelet që janë tipike për zyrtarë policore dhe që ndodhen pothuajse në gjitha policitë e botës. Sigurisht që këtu ka nevojë për disiplinim, ka nevojë për trajnime shtesë për këta punonjës apo zyrtarë policore që kanë kontakt vazhdueshëm me qytetarë dhe të jenë kujdesshëm për mënyrën se si i qasen apo mënyrën se si respektojnë drejtat e njeriut gjatë procedurave ku ata i kanë si të dyshuar apo gjatë arrestimeve të qytetarëve. Një person është dërguar pa shenjë jetën në spitalin e Prizrenit. Vdekja e tij po cilësohet të dyshimt e për çka policia ka nisur edhe hetimet. Siç ka njoftuar policia e Kosovës në raportin 24 orësh, me vendim të prokurorit, trupi i pajit është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Ushtruesit e tyre së kryeshefit të ekzekutiv të kompanisë rajonale të ujësielësit Prishtina, Sokol Gjafa, shpreson që gjatë verës mos të ketë reduktime të ujtë pishëm. Si pas ti, falë investimit në impiantin në Shkabaj, kanë rritur që të kursejnë nga dy burime kryesore të furnizimit të kryeqytetit, liçenin e Badocit e atë të Batlavës. Për këtë kompani, akumulimi i borgjeve të konsumatorëve, të cilat kanë arritur mbi 25 milion euro që nga pas lufta, mbetët një nga sfidat me cilat përballen vazhdimisht. Unë besoj që nuk do të ketë probleme me furnizim e ujë, sepse jemi në një periudhë kur rreshjet do të vinë. Fundja fundit kishim pak rreshje, por besoj që nga janari tutje deri në pranver do të ketë rreshje edhe më shumë. Sa i përket pjesës furnizim me ujë, qytetarët mund të rrinë lirshëm, nuk do të ketë problem, sepse burimet janë mirë. Problematik vazhdojnë të jetë gjithmonë infrastruktura e mangët ose infrastruktura me kapacitetet tolta në raport me kërkesën për ujë. Kjo është një pjesë që shumë problematike për neve, sepse fati keq borxhet janë mbi 25 milion euro në këto 20 vitet pas luftës, edhe borxhet që po flasim për vitin 2021 nuk është se janë të vogla, pavarësisht që ne kemi arritë të inkasojmë nga 89 në 90% të faturave që kemi shpërnda, por borxhi i vjetër vazhdon të jetë i lartë, dhe vazhdon të rritet sepse nuk janë duke pagu 100%,
është fati keq që një pjesë e vogël e konsumatorëve paguajnë rregullisht, ndërsa pjesë tjera paguajnë shumë më pak. Të dhuar shikues, me këto informacione nga bota, ne kemi ardhur kështu në përfundim të këtij edicioni të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacione më të reja do t'i mbajmë të informuar në edicionin në orës 15:00. Mirupafshim.